Mirëmbrëma të gjithëve, ky është Ditari orës 19, jemi në transmetim të drejt për drejt në A2 CNN, në këtë edicion do të ndiqni. Opozita proteston 5 orë përballë kryeministrisë. Rama tregon forcën në Vlorë në turin për bashkinë që dua. Sulm me gure tymuese nga protestuesit e opozitës drejt godinës së kryeministrisë. Policia përgjigjet me gaz lotësielës, por nuk konfrontohet me mbështetësit e PD-LSI-s. Disa të lënduar lehtë nga radhët e protestuesve dhe policisë përfundojnë në spital. E fokusi i këtij edicioni do të vijojë të jetë te protesta e sotme e opozitës në bulevard. Në vijim do të ndiqni. Në mbyllje të protestës, Lulzim Basha fton sërish të mbështetësit e opozitës si bashkohen në një tjetër tubim në 21 shkurt. Berisha dhe kryemadi paralajmërojnë protesta të tjera deri në largimin e Edi Ramës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian kanë dënuar dhunën dhe i kërkuan opozitës që të protestojë paqësisht. Protesta jehon edhe në mediat ndërkombëtare. Në raportim të drejt për drejt nga tereni për atë që ndodhi sot dhe do të vijojë në vazhdim, do të kemi kolegët Klementina Cenkollari, Marcela Karapanço dhe Julian Prakasapi. Mirëmbrëma të gjithëve edhe një herë. Qytetarë nga gjithë Shqipëria të udhëhequr nga drejtuesit e opozitës kanë protestuar gjatë ditës së sotme në kryeqytet, duke kërkuar rrëzimin e qeverisë drejtuar nga kryeministri Rama. Protestuesit e ardhur nga të gjitha qytetet e vendit janë derdhur para godinës së kryeministrisë. Vetëm pak çaste pas grumbullimit para godinës së qeverisë, protestuesë ndryshëm kaluan gardhin trupor të krijuar nga forcat policore. Me gur, shkopin dhe sende të forta nga protestuesit dhe ujë dhe gaz lotësielës nga garda brenda godinës së kryeministrisë, palët janë përleshur për më tepër se 5 orë. Pas dite, kreu i demokratëve Lulzim Basha ka deklaruar se ky ishte akti i parë i protestës popullore, duke lënë takim për datën 21 shkurt ditën e njëjtë për të rikthyer edhe një herë protestës. E ne do të kemi një lidhje të drejt për drejt me kolegen Klementina Cenkollari për të folur për atë që ka ndodhi pra ditën e sotme. Klementina, ka qenë një protestë për masave të mëdha ajo që ka ndodhur sot. Cilat mesazhe u dhanë nga kjo protestë për qytetarët? Po Vjollë, sot zëri në fakt ju la qytetarëve në protestën e opozitës së bashkuar, nuk pati të paktën podiume të dërgoheshin mesazhe politike. Natyrisht qytetarët sot kërkuan largimin e kryeministrit Edi Rama dhe mbështetën kauzën e Partisë Demokratike dhe partive të tjera aleate për të pasur një qeveri tranzitore e cila do t'i hapte rrugë zgjedhjeve të lira dhe zgjedhjeve të ndershme, të paktën kështu është kërkesa që ka koalicioni i opozitës së bashkuar. Megjithatë, sot, siç e përmendët edhe ju dhe siç kemi transmetuar gjatë gjithë ditës, mesazhi që nuk duhet të ishte dërguar ishte ai i dhunës ndaj institucioneve qeveritare, një dhunë e cila nisi rreth 40 minuta nga orari zyrtar i thirrjes së protestës, që ishte ora 11. Qytetarë të shumtë ju përgjigjen thirrjes së opozitës së bashkuar në protestën për largimin e Edi Ramës dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Sheshi para kryeministrisë ju lan qytetarëve, politika shmangu fjalimet në podium. Kryedemokrati Lulzim Basha dhe ish kryeministri Sali Berisha marshuan nga Partia Demokratike dhe ju bashkuan qytetarëve për të qëndruar për disa minuta ulur me ta. Zërat kundër qeverisë ndërkohë nisën të forcoheshin, por dhuna u shënua 40 minuta pas orarit zyrtar të protestës, orës 11.
Thirrja e protestuesve të banorëve të Unazës së Re për të shkruar mbi muret e kryeministrisë kërkesën për largimin e Edi Ramës shënoi nisjen e një serie sulmesh ndaj godinës qeveritare. Punonjësit e Gardës së Republikës që kishin hyrë që në mëngjes në ambientet e brendshme të kryeministrisë ju përgjigjen me gaz lësjellës dhe ujë. Protestuesit shëmbën skelën që mbronte hyrjen e kryeministrisë, qelluan me sende të forta dhe i vun flakën pankartave disa herë me radhë. Gazlosjellësi ishte i vetmi reagim që shpërndante protestuesit që u rikthye në derën e kryeministrisë her pas here. Duke mohuar që ky të ishte një skenario opozitës për dhunë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi menjëherë. Aktet e dhunës janë shkaktuar si pjesë e një skenari dhunëzitës të Edi Ramës të zbatuar nga narko-kupola e policisë shtetit. Unë do të falenderoj ata efektiv që nuk u bën pjesë e këtij skenari, sikur t'i bëj thirrje çdo efektivit policisë që ka për detyrë të mbrojë jetën e qytetarëve, ka për detyrë të garantojë të drejtën e tyre për të protestuar dhe mos bëhet vegël e një narkoqeverie. Gazit losjellës në shesh nuk i shpëtuan as Lulzim Basha, as Ali Berisha dhe as Monika Kryemadhi. Megjithatë, kërkesa e tyre ishte një, largimi i Edi Ramës. E zgjidhjes politike është largimi i Edi Ramës, një qeveri tranzitore që ka besimin e palëve për të bërë të gjitha reformat e nevojshme përfshirë. Mos mbroni kriminal, mos mbroni banditët, bashkohuni me qytetarë të cilë këtu kanë vetëm idealet më të larta të lirisë. S'ka gjë tjetër. E meritojmë të helmim, ne të parët e meritojmë të helmim, sepse nuk duhet ta kishim lejuar ardhen në pushtet të këtij kriminali, të këtij vrasësi, i cili sot ka bërë genocid me popullin e tij. Rreth 4 orë nga protesta, Basha dhe Kryemadhi u ribashkuan në shesh dhe komunikuan për disa minuta larg syrit të kameras. Takimi duke se rakordoi qëndrimin e opozitës të bashkuar për të mbyllur protestën dhe për t'i thirrur qytetarët sërish të njëjtë në orën 10 të dalin në protestë. Le të zotojmë sot se kjo kryengritje qytetare do të vazhdojë deri në përmbysjen totale të këtij sistemi të kalbur. Pas këtij mesazhi, qytetarët zbrazën sheshin, ndërsa demokratët u rikthyen në Partinë Demokratike. Ishte kronika që tentonte të sillte disa prej momenteve më të rëndësishme të më shumë se 5 orë protestë ditës së sotme që është përcjell live nga dy CNN Viol, ndërkohë informoi se kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha në këto momente është në takim me kryetarët e degëve të kësaj force politike në të gjithë Shqipërinë, me gjans për të bërë një bilans të mënyrës se si shkoi protesta sot, të pjesëmarrjes, por edhe për të vendosur se si do të jetë strategjia e protestës së radhës që ka thirrur opozita e bashkuar ditën e njëjtë në orën 10 këtu në kryeqytet, të cilën natyrisht ne do ta përsërisim sërish si sot. Mund të ketë ndonjë komunikim të drejtë për drejtë? Të nuk e dim për shkak se është një mbledhje e cila nuk ishte informuar. Është një mbledhje e cila nuk është informuar zyrtarisht për mediat. Viol është një mbledhje, le të themi, e mbyllur e Partisë Demokratike, por që në fokus dhe në vëmendje do të ketë pikërisht këto dy elementë. Mirë, shkëputemi me Klementina Cenkollarin, e cila na raportoi drejt për drejt për zhvillimet më të fundit. Ne do të vijojmë të flasim për protestën e sotme. Dhe si që thamë, fokusi edhe këtij edicioni padyshim që do të jetë protesta e sotme e opozitës në bulevard. Më është bashkuar në studio sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, zoti Shkrim Gjata. Zoti Gjata, mirëmbrëma, faleminderit që erdhët. Si u gjeta. Protesta e opozitës sot, ju e pat edhe nga afër, më thatë që keni qenë edhe veti pranishëm gjatë kësaj proteste. Si u lexua? Ja arriti qëllimit për të cilin nisi? Ja arriti qëllimit për fillimin e saj. Kjo protestë ishte vetëm fillimi i ndryshimeve të mëdha politike të cilat do të çojnë pastaj në marrjen e statusit qershor, statusit të vendit kandidat nga statusit në qelin e negociatave me Bashkimin Evropian, ashtu të kërkuara. Kjo është një nga qëllimet kryesore dhe kjo është fillimi për arritjen e qëllimit. Kjo protestë ishte fillimi. Dhe nuk të është protesta më e madhe 28-29 vjetë, nga dhjetori 90 se sot,
Nuk kemi parë ndonjëherë protestë më të madhe, dhe këtë e ka thënë të gjithë absolutisht, dhe madje është e bukur që edhe pala e qeverisë nuk ulet si gjithmonë të flasë për të çështjen e numrave, pjesëmarrjes e tjera. Si duket kjo e ka trembur jashtëzakonisht shumë. Moment tjetër që kishte në protest ishte shmangja e dhunës nga ana e protestës në raport me policinë. Asnjë polic nuk është prekur me dorë. Edhe në qoftë se nuk e dia ka pasur ndonjë policë të shtruar ka shkuar për shkak të gazit lëndësjellës. Ka pasur, në fakt ka pasur edhe 2 efektiv policie të cilët kanë pas plagë në trup. Ja, nuk është. Ata pastaj t'i gjejnë. Raportimi mirë nga spitali. Mirë, ato t'i gjejnë pastaj nëse janë rrahur me ato bashkëtarët e tyre atje duke punuar tokën apo është sajimi i ministrit të brendshëm. Polici prekur me dorë sot s'ka pasur. Absolutisht asnjë dorë, asnjë shenjë. Le të na japin një pamje. Ku s'ka film, s'ka lajm. Kjo janë rregullat e newseve, televizionit. Na japi një pamje duke goditur një punojës policie, një. Dhe tjetër punë që është skenari i kryeministrit pastaj, i cili sot ka rënë praktikisht, de facto ka rënë, që hapi kordonin e policisë, se nuk ishte ndërmend kusht për plasje e policisë, po mund të bënte, edhe lejoi që një pjesë e njerëzve tepër të irrituar, një numër i vogël shumë i irrituar, bën domethënë thjesht skelat apo ato mbulesa që është rrjeta që mbulon skelat, edhe konsiderohet si një dëm i jashtëzakonshëm për qeverinë, por që nuk ka gjë të tillë. Gjithë problemi është dhunë, sot s'ka baj vetëm dhunë që ka qenë është hedhja e gazit lotësjellës. Tani se çfarë hetimesh do bëj prokuria dhe se mos kemi në shpresë kundë se do bëj hetime prokuria se sa i lejushëm ishte ai gaz që u hodh ndaj njerëzve sot, dhe madje më vjen keq jo vetëm për protestuesit, por edhe për vetë policës ka pas policës ndoshta kanë shkuar në spital për shkak të gazit të sjellës që kanë mësuar nga oficerët e gardës apo nga shokët e tyre nga terrasat e kryeministrisë, por edhe për ju gazetarët, se pati shumë gazetarë të lënduar, dhe që duke bërë punën e tyre. Pra kaq fuqi se gazetarët ishin te muri përballë i godinës që quhet kryesisë parlamentit. Pra kaq fuqi kishte ai gaz. Ja, shikon ai vetëm ajo tenda e shile është dëmtuar atje, xhamat ishin pothuajse të blinduara. Janë thyer xhamat. Po, është tentuar të hapen dyert. Është vërtet. Tani, çështja e saj sepse ne kemi thënë e para, ne nuk shkojmë të marrim mure, zyra e godina kot. Këtu çështja është që të rrëzohet kryeministri sepse nuk ecet më me këtë. Dhe vetë pjesëmarrja tregoi që shumica e njerëzve nuk erdhën për PD, erdhën për veten e tyre. Dhe ata që synuan ishin njerëz që si thua varfria, halli ka quar në atë pikë sa nuk shikonin më dhe ndërhyn deri te dera. Por edhe aty sepse me çam than mbas derës kishte edhe rrjet hekuri, me çam flitet edhe që ishte kot, legjis kishte ndërmend. Mendoni ju se po të kishte dashur Partia Demokratike me qindrat e mijat e njerëzve që kishte sot në bulevard, në rrugët për rreth, në sheshet për rreth, nuk i mbante më nga sheshi Skënderbej e deri te sheshi Nën Tereza. Nuk di në kur mund të ketë pasur kaq shumë njerëz ndonjëherë, po donte PD-ja, nuk e fusten kryeministri e ku të donte edhe në Surreli çonte, si Janukovicit, por nuk e bëm sepse nuk kemi ndërmend ta bëjmë të. Praktikisht ne arritëm qëllimin e parë. De facto kryeministri ka rënë, është rrëzuar. Thatë që do ketë rezistencë, do vijojmë deri në fund derisa të bjerë qeveria. Çfarë ndodh? Patjetër, kemi tetën protestën e radhës. Jo, nuk u tërhoqëm. Ne kemi strategjinë, kemi taktikat tona. Nuk mund të mbash qindra mijë njerëz tani të mbërthyer në bulevard, plus pastaj që thash, shumica nuk ishin thjesht se i ka kërkuar, i ka thënë PD-ja dilni. Por kishin si thua për interesin e Partisë Demokratike, për interesa politike. Kishin ardhur për hallet e tyre. Dhe ata janë shumë më të tmerrshëm për qeverinë se sa politika, po ta marrim me një këndvështrim. Por çështja është që ata njerëz dhe nuk është mirë për qytetin sepse të zgjasin grumullime kaq të mëdha. Pra ne kemi pasur një largpamje shumë më të madhe se sa vetë qeveria apo sa vetë policia që bënte ciu-ciun Twitter, çfarë policia o zot. O shkon ka kriminal në Pulari o bën ciu-ciun Twitter. Pra edhe një herë kur të ma gjej një pamje duke goditur një policë, atëherë na thon dhunën. Këtë do presim ta shohim në ditët në vijim. Ndërkohë për sa i përket të thirrjeve para protestës u përshkallëzua në fakt nga dita në ditë në takimet që zoti Basha ka pasur në qytete të ndryshme të vendit. Por u tha që është një protestë paqësore. Nuk u lexua qartë. Paqësore kishim sepse ne kemi thënë këtë. I kemi bërë thirrje qytetarëve dilni për problemet tuaja, për hallet tuaja, jo për sjell Partinë Demokratike. Përset po të rrezojmë këtë regjim që të krijojmë kushte pasaj për zgjedhjet lira të ndeshme dhe të mos ndodhin më këto që po ndodhin tani. Kjo është ajo thirrja e protestës. Dhe kemi thënë, duke qenë se ka shumë njerëz, është e pamundur, ne nuk është, është populli që do ta vendosë. Dhe populli vendosi vetëm kaq.
Pra, po t'ishte çështja për të hyrë në kryeministri edhe njerë, ju a thash, edhe në Sorrel ja çonim ne ata. Nuk ishte problemi. Kryeministri vetë ishte në Vlorë. Pika kryeministri. Bëri një takim i cili, për sa i përket numrave të qytetarëve që ishte aty, ishin mbledhur, ishte i konsiderueshëm. Tani, do bëjmë atë, qofse hymë të bëjmë atë paralizmin, çfarë do të na bëj kryeministri? Hodhi ato embrionin e një lufte civile. Këtë do bëj ai, me ata qytetarë që mbledhur. Çfarë qytetarësh? Tër administrata me urdhër ka vajtur atje. Por, e lem këtë. Tregojni skuardonet e rreshtuara me kuadrate në gjysmë rrethi, me karrige, me një regji dhe me një vizatim që të kujton sheshet hitleriane naziste para kalimet para Hitlerit e nazistëve, kuadratet, një minut, kuadratet e Hitlerit, shikoni Kim Jong-un si i bën Kore, identik. Edhe në Verogja ka bërë parakalimet të tilla, këta diktator, diktatorët të duan tregojnë forcën. Për çfarë forcë do tregojnë? Ju mendoni ja bëri mitingun, që ata njerëz do vinë në Tiranë do përplasen me tonët, kur se bën njëri një gjë. Kush do shkoj pas qerrës së Tiranës, vetëm kriminalët, skafistët, një pjesë shumë e vogël besnike, shokët e Tauland Ballës, po, mund t'i shkojnë mbrapa, se s'kan ku shkojnë tjetër, ata kanë hallin e tyre. Por, edhe një herë, për çështjen e Vlorës, ajo ngjante me një shesh nazist të viteve 30 të para Hitlerit, ose me këto të Kim Jong-ut sot në Korenë e Veriut. Apo të Enver Hoxhës, pra diktatorët njësoj janë. Këto gjëra duan ata, kuadrate, skuadrone njerëzish të paraqitura. Po ata janë me urdhër. Nuk e fsheu fare në fakt, që mendoni që opozita këta njerëz i ka sjell sot të qindra mijë protestën më të madhe që i ka sjell me urdhër, si Edi Rama administratën e tij në Vlorë? Kjo është e papranueshme. Pastaj po ja harroj, pse iku në Vlorë ai? Pse do të tregoj forcën me ato skuadrone që nazista apo korano-veriore? Sepse është frikacak. Po si nuk rrin njërin kryeministri më? Po si nxori kjo e majt një lider që të rrin kryeministri? Zoti Berisha, mirë keq, 97 dhe 21 janar 2011 kanë nejtë në zyrën e tij, një presidenti 2 herë kanë sulmuar zyrën. Aty ka ndej nuk ka lëviz nga zyra. Fatos Nano iku në 98-ën, Edi Rama iku sot, si zgjedhë një lider këtë majtë që të qëndrojnë zyrë më bët, po i herë më vdes burri. Dili për zot, je kryeministër aty, dili për zot punës tënde, dili për zot njerëzve që të kanë votuar, dili aty do rrish në zyrë. Zoti Gjata, protesta e sotme përfundojnë. Të njëjtën çfarë do presim? Ka një plan, një strategji të saktë? Protesta sotme nuk ka përfunduar, vazhdon. U mbyll për sot. Vazhdoj. U mbyll për sot, se normale është ajo. Të njëjtën çfarë plani? Do vazhdojmë të njëjtën hap pas hapi, do shikoni. Plani është, strategjia është, qëllimi është rrëzimi i këtij regjimi hajdutësh. Vendosja një qeverie antimafie tranzitore, antimafie, të bllokoj skuadronet e krimit organizuar që do blejnë votën, që janë përgatitur, shokët e Van Gjushdakos, të çoj përpara ligjit Van Gjushdakot e tjerë, gjithçka janë të hap dosje që ka bllokuar prokuroria e përgjithshme prokurorën e krimeve të rënda. Gjitha këto dhe të shkojmë në zgjedhjet lira. Partia Demokratike vjen në pushtet vetëm me vota të lira. Do rrëzohet kjo qeveri hajdute, ky regjim kleptokratësh, kjo band që qeveris do të rrëzohet. Atëjtën atë premten derisa të rrëzohet, nuk ka kthim mbrapsht. Ajo protest vazhdon përpara deri në rrëzimin e kësaj. Edi Rama e di shumë mirë. Ku do të shkoj tetën, do rri në zyrë apo do shkoj në një Vlorë tjetër? Do presim për ta parë ditën e njëjtë, falenderoj që ishe me mua. Mund të shkoj edhe në Skrapar, ose mund të shkoj edhe çfarë të them uti në Koplik. Po, ka atje taj shtëpia e policit. Ku do mund të shkoj? I ka të hapura këto lloj dyersh i ka të vetë ataj. Do e komentojmë ditën e njëjtë edhe protestën që do organizojë opozita edhe lëvizjet e kryeministrit. Faleminderit që ishe në studio. Ndërkohë, raporterja jonë Marcela Karapanço ka ndjekur që nga orët e para të mëngjesit sot të gjitha zhvillimet nga selia e Partisë Demokratike dhe lidhemi me Marcelën. Marcela, ti përcolle që nga nisja deri në përfundim marshimin e Zotit Basha, po dhe të eksponentëve të tjerë të Partisë Demokratike dhe të opozitës. Si është kjo protestë e parë prej tyre? Madhështore dhe demokratike, paktën kështu e kanë gëzuar eksponentët e rëndësishëm të Partisë Demokratike, ndërkohë që vetë lideri demokrat Lulzim Basha i bëri thirrje qytetarëve që të kenë një shkëputje për pak pasi do të kthehen sërish të javën e ardhshme në shesh, ndërkohë që mesazhet e Zotit Basha pritet të përcillen edhe te krerët e grupeve të degëve, pasi në këtë momente që flasim ka vetëm pak minuta që ka ardhur Zoti Basha dhe vijon mbledhja me krerët e grupeve të degëve të Partisë Demokratike në rrethe për të pasur një bilans të këtij 16 shkurti se çfarë u bë me të gjithë protestën e sotme dhe jo vetëm, pritet të ketë diskutime edhe për organizimin që do të presin demokratët për gjatë 21 shkurtit që do të jetë edhe dita e njëjtë.
deklaroi se do rikthehen sikundër e thatë e njëjtë në datën 21 shkurt. Ka një plan për sa i përket të kësaj proteste për zhvillimet e tjera pra pasi përkon edhe me ditën e seancës parlamentare? Detajet janë duke u diskutuar në katin e dytë, në sallën e mbledhjeve këtu në Selin Blu, pasi do të ketë diskutime dhe se cilat do të jenë aksione, cilat do të jenë veprimet që do ndërmarrin edhe krerët e degëve të PD-s në rrethe, por jo vetëm kaq. Dita e njëjtë përkon edhe me një seancë parlamentare dhe do të presim bojkotimin e opozitës në këtë seancë të radhës, ku pritet të ketë edhe ligje të rëndësishme në diskutim të rendit të ditës, ndërkaq që opozita do të jetë në shesh për të protestuar sërish kundër qeverisë Rama. Nuk përjashtohet mundësia që një grup i protestuesve nga sheshi, nga bulevardi Dëshmorët e Kombit mund t'i atashohet edhe parlamentit tek obori jashtëm i parlamentit tek Trau për të pasur një mini protest atje, por megjithatë këto janë të gjithë skenarë që po diskutojnë dhe do diskutojnë edhe përgjatë këtyre ditëve deri ditën e njëjtë për të pasur një vendim final. Çdo skenar për momentin është i hapur. Mirë, Marcela, ndërkohë kryeministri sot në ndoqëm ka qenë në Vlorë në një takim i cili ka qenë masiv për sa i përket pjesëmarrjes qytetarëve. Cili ka qenë reagimi i tij? Shumë pak e ka përmendur në fakt zoti Rama protestën nga Vlora, ja ka dashur më shumë t'ia kushtoj këtë miting të tij të madh, sikurse e tha opozita anti-miting, por në fakt për zotin Rama ishte bashkia që duam, aktiviteti i radhës në një pjesëmarrje jo të zakonshme nga ato që i kemi parë në sallat e ndonjë teatroje në qytetet ku zoti Rama shkon, por karriget ishin vendosur në shesh dhe duke krijuar edhe harqe për treguar se ka një diferencë të madhe mes qytetarëve të Vlorës dhe atyre të cilët protestonin sot në Tiranë. Këtë është kujdesur ta theksoj zoti Rama përmes disa postimeve të njëpasnjëshme në rrjetet sociale, duke nisur në fakt edhe me shqetësimin e tij të madh, edhe e ka kërkuar ndjes edhe Karl Holler, arkitektit i cili ka dizenjuar edhe kërpudhën, pra instalacionin e kërpudhës në oborrin e kryeministrisë, ka pasur një ndjes zoti Rama për këtë shkatrim që i është bërë kësaj vepre arti, e cila ka ardhur nga muze të tjerë ku ka aderuar në muze të tjerë ndërkombëtar dhe që ishte dhuruar Tiranës, ndërkohë që ne do të ndjekim një përmbledhje të gjitha këtyre postimeve dhe se çfarë ka thënë zoti Rama në Vlorë. Rama nisi takimin nga Vlora pak minuta përpara daljes së Bashës nga Selia Blu për në protestë. Me vlonjatët përballë, kryeministri u kujdes të bëjë diferencën me protestën e Tiranës. Mes nesh që jemi këtu dhe atyre që janë sot në Tiranë, është ndryshimi mes Vlorës sot dhe Vlorës dje. E teksa vjoj të thelloj diferencën edhe në rrjetet sociale, Rama nxitoi të ndajë me ndjekësit e tij virtual edhe shqetësimin për kërpudhën në oborrin e tij kryeministror. Vepër e Karsten Holler, pjesë e një cikli të ekspozuar në disa muze. Ndjes Karsten, kjo s'është Shqipëria, këta s'janë shqiptarët. Për numër 1 të qeverisë është lehtësisht i dallueshëm shkatrimi një vepre arti dhe ndërtimi një qyteti dhe në mbyllje të protestës pati 3 mesazhe për protestuesit. Është faji atyre që ju tërheqin nga hunda apo juaj që akoma e ndiqni pas ata udhhumbur? Për vlonjatët. Sot ju i ritreguat Shqipërisë atë që dini më mirë, anën e duhur të historisë. Për policinë e shtetit. Ishte dita për të bërë dallimin e madh. Ju e bët. Respekt. Marcela, unë të falenderoj për raportimin. Ne ishim me Marcela Karapanço në lidhje të drejtë për drejtë nga Selia Blu. U rikthem për të vijuar me intervistën në studio, më është bashkuar zoti Erben Pëllumbi, deputeti i Partisë Socialiste, njëkohësisht edhe sekretar organizativ pranë kësaj force politike. Zoti Pëllumbi, faleminderit që erdhët. Protestën sot të opozitës, kështu e prisnit? Në fakt, ishte pothuajse ajo që priteshe, sepse ishte një gjë e para lajmëruar, e para thënë, një sinjal i fortë i kësaj lloj proteste u dha edhe në sallën e parlamentit nga zoti Paloka, që pastaj deklaroi që ky është vetëm fillimi i kësaj gjëje, domethënë u dhan shenja dhune dhe detyrimisht edhe protesta pastaj shkoi ashtu sikurse edhe mendohej që do shkonte. Se unë nuk shoh në një mënyrë tjetër se si ti fton njerëzit që sot do marrë fund qeveria. Ju e pa të dhunshme këtë protestë? Aktet e dhunës nuk besoj se munguan, e pam të gjithë që ato ishin. Lan një shije të keqe, mirë ishte që të mos kishin ndodhur.
Në fakt, opozita ka reaguar për atë që ka ndodhur sot dhe ka folur për një skenar të kryeministrit për ta çuar në dhunë protestën e nisur, duke komentuar edhe faktin që kordoni policor ishte shumë lehtësisht i kalueshëm nga protestuesit. Si ishte vështirë fare për ata që t'i drejtoheshin derës kryeministrisë? E kam dëgjuar sot këtë argument edhe them të drejtën që në momentin e parë që e dëgjova, më falni që do ta përmend, po më kujtoi o puna e Nastradinit dhe gomarit ujë të ngrohtë apo edhe ujë të ftohtë. Pra, kur policia nuk reagon, gabon. Kur policia reagon shumë, gabon. Policia ka bërë detyrën e vet. Ai ka bërë mirë, ai ka bërë keq, nuk na takon neve ta gjykojmë. Ju takon atyre kur të bëjnë analizën e punës së tyre. Ajo që dim është që kemi disa policë plagosur dhe kemi shenja dhune, gjeste dhune, pamje dhune të cilat nuk bëjnë mirë. Si ka bërë Partia Socialiste këto? Protesta ka pasur gjithmonë, kemi pasur dhe protesta ku ndofta edhe ne mund të kemi pasur në një tejkalim të gjërave, por unë dëgjova pak më përpara edhe zotin Gjata këtu dhe si ai edhe unë jemi brezi i dytë i njerëzve që merren në politikë, pra kemi pasur dhe baballarët përpara, dhe unë nuk di që as në kurrizin e zotit Gjata të babait, as të djalit këtë pasur ndonjëherë shenja dhune. I mat ka shumë, të tilla kam pasur dhe unë. Grupi parlamentari i Partisë Socialiste aktuali që ka më shumë se gjysmën e tij të cilët kanë pësuar drejt për drejt mbi kurrizin e tyre dhunën e qeverive përkatëse. Kështu që nuk besoj se është shumë me vend që të krahasojmë gjërat. Të bëjmë paralelizme. Komentojmë pak takimin e mbajtur nga kryeministri Rama sot në Vlorë për bashkinë që duam. Ishte i përmasave, le të themi që qytetarët ishin të shumtë, ishte i përmasave të mëdha. Ka dashur kryeministri të tregoj forcën me këtë lëvizje të sotme, me këtë takim mbajtur në qytetin e Vlorës, me kaq shumë qytetarë të ftuar. Ka dashur t'i tregoj diçka opozitës së mbledhur në kryeqytet? Unë nuk besoj... Ishte rastësi kjo sot? Ja, u shpjegoj. Unë nuk besoj se kryeministri ka nevojë të tregoj forcën, sepse kryeministri dhe Partia Socialiste është e fortë. Është e fortë jo thjesht për numrat, jo thjesht për faktin që është forca më e madhe në vend, jo thjesht për faktin që ka mandatet për të qeverisur vendin, por është e fortë sepse mbështetet nga njerëzit për reformat që ka bërë dhe për faktin që është pranë tyre. Njerëzit dinë të lexojnë, njerëzit dinë të prekin. Në fakt në këtë moment tjetër ky ishte një takim i radhës. Javën e kaluar ne kemi qenë në Korçë dhe në Pogradec, këtë javë ishte në Vlorë. Takimet e kryeministrit kanë filluar që dje, ky është një tur i para përcaktuar. Numri i njerëzve unë besoj që ndoshta mund të ketë ardhur edhe në një çik si reagimi faktit që nga që ishte në qytetin e Vlorës, qyteti i Vlorës dihet pastaj edhe për disa ngarkesa të caktuara që ndoshta mund të ketë një çik më tepër se qytetet e tjera në raport me politikën e dhunës, përveç çfarë ka pësuar në historinë e tij. Por në fakt, kur socialistët protestonin në opozitë dhe Sali Berisha ishte kryeministër, organizonte manifestime në Tiranë, e akuzonit për antimitingje. Ishte njësoj sot? Antimiting është një gjë që ti organizon në momentin e fundit për të treguar tjetrit që. Ky ishte një takim i deklaruar prej shumë ditësh. Sekundër dhe protesta e opozitës e deklaruar prej javësh që ndatë 16 do mblidhemi. E dyta mua më kujtohet, nëse keni parasysh 21 janarin, kur në datën 28 ne donim të ribënim një protestë tjetër dhe zoti Berisha donte të organizonte po ashtu ke sheshin Nën Tereza, bëhej fjala për dy protesta të cilat do të ishin vetëm 100 metra larg, që pastaj nuk dihet se si do përfundonin. Ky ishte një takim në Vlorë i deklaruar, s'kishte lidhje fare me takimin në Tiranë. Në fakt dhe atëherë ka pasur reagime dhe nga ambasadat për ngjarjen. Po, askush nuk e justifikon ose e pranon dhunën. Dhuna është e tepërt në një shoqëri demokratike. Puna është se si mbrihet dhe se si shkohet atje, pra cilat janë hapat që janë ndjekur. Dhe hapat që janë ndjekur, nëse e krahasojmë, nuk kanë lidhje fare nuk bëhet dot krahasimi asaj kohe me këtë kohë. Ne e dimë shumë mirë këtë gjë, kështu që nuk është në të mirën e askujt që ti krahasojmë, pa krahasuar me ngjarjet. Të ngjashme deklaratat janë, po jo ata që e kanë pësuar atë. Unë jam një nga ata që e ka pësuar, kështu që e di shumë mirë se si dhe si ka funksionuar sistemi i zotit Berisha që nga viti 92 e mbrapa, sidomos periudhat tjera që goxha më të vështira, goxha më të rënda dhe me pasoja shumë të vërënda për vendin tonë. Të njëjtën protestohet. Që këtë pjesën e krahasimit se nuk shkon. Të njëjtën protestohet sërisht këtë herë, mendohet që të bëhet para parlamentit, në fakt nuk është saktësuar akoma, por përkon pikërisht në ditën e seancës plenare. I druani se mund të ketë ndonjë precipitim të situatës, akte dhune serioze? I druemi, nuk kemi për çfarë të druemi, për faktin se
Dhuna nuk çon asgjë kundi, e para. E dyta, e bëjmë para parlamentit apo e bëjmë diku tjetër, s'ka asnjë lloj rëndësie. Unë i qëndroj gjithmonë mendimit që institucionet nuk janë godinat, nuk janë tullat, nuk janë dritaret, nuk janë dyert. Institucionet janë një koncept njerëzish të bashkuar. Ata mund të jenë ke sallë e parlamentit apo mund të jenë diku tjetër, kjo s'ka asnjë lloj rëndësie. Ti shkonin kryeministrit në Vlorë sot protestuesit? Po pse duhet i shkonin kryeministrit në Vlorë? Protestuesit dolën për të protestuar, do ta thonin fjalën e tyre. Sigurisht ne i dëgjojmë, sikur se dëgjuam dhe studentët, kur ka gjëra racionale të cilat duhen marrë parasysh dhe që mund të na kenë shpëtuar, ne kemi treguar që jemi disponibël dhe përpiqemi ti dëgjojmë dhe ti realizojmë sa më mirë ato që mundemi të bëjmë. Faleminderit për bisedën dhe që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. E ka qenë një menjëhershëm reagimi i ambasadave kryesore në vendin ton, teksa kanë parë se si po precipitonte situata me zitën e sotme para kryeministrisë, mes protestuesve të cilët po tentonin të hynin në kryeministri dhe shpërndarjes së tyre me gaz lotësiellës nga uniformat policore. Mesazhi ishte në respekt të drejtës së qytetarëve për të protestuar, por në mënyrë kategorike jo dhunshëm. Ambasadat kryesore në vendin tonë reaguan pas përshkallëzimit në dhunë të protestës së opozitës përpara kryeministrisë, kur protestuesit tentuan të hynin në kryeministri dhe policia u përgjigj me gaz lotësiellës dhe ujë. Ambasada e SHBA-ve në Shqipëri edhe një herë theksoi se mbështet të drejtën për të protestuar paqësisht, por dhuna sipas saj është e papranueshme. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dënon me forcë dhunën dhe shkatrimin që ndodhen gjatë protestave të sotme në Tiranë. Mbështesim të drejtën e qytetarëve për të protestuar paqësisht, por dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Nxisim të gjitha palët që të tregojnë vetë përmbajtje më të mirë dhe të rivendosin qetësinë. Ju bëjmë thirrje të gjitha partive politike që t'i denoncojnë këto akte e të ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshme për t'u siguruar që situata të shndërrohet në paqësore dhe konstruktive. Dhunën e ka dënuar dhe delegacioni BE-s në Tiranë. Thirrja për të shmangur dhunë ishte ndaj të gjitha palëve. Ambasadat e delegacionit të Bashkimit Evropian dhe shteteve anëtare në Tiranë u bëjnë thirrje të gjitha palëve të tregojnë përmbajtje. Protesta paqësore është një vlerë thelbësore e një demokracie moderne europiane. Megjithatë, dëmtimi i pronës publike dhe përdorimi i dhunës nuk janë të pranueshme. Ne i bëjmë thirrje të gjitha palëve të bëjnë çmos për të shmangur dhunën. Edhe prezenca e OSBE-s bëri thirrje për përmbajtje nga çdo akt dhune i mëtejshëm kundër kryeministrisë apo çdo lloj prone, publike apo private. Nxitësit dhe autorët e dhunës mbajnë përgjegjësi për incidentet e sotme. Ne do të vijojmë të mbështesim të gjitha aktet e protestës demokratike dhe paqësore, si pjesë e përkraje son të palëkundur për demokracinë në Shqipëri. Reagime ka patur dhe nga ambasadat të tjera në vend, ndërkohë që protesta e 16 shkurtit u parapri po ashtu nga mesazhe për përmbajtje e protestë paqësore nga seli diplomatike në Tiranë. Protestoni pa dhunë dhe fjala juaj do të dëgjohet, do të deklaronte ambasadori i BE-s në Tiranë. Në sakaj do të shkojmë në një lidhje të drejt për drejt me kolegun Julian Kasapi, i cili ashtu si edhe gazetarët e tjerë të A2 CNN, që nga orët e para të mëngjesit sot kanë ndjekur protestën. Atëherë kemi Julianin. Julian, si ka qenë situata ditën e sotme? Le të themi që ka qenë e tensionuar për më tepër se 5 orë. Mbarvajtja e kësaj proteste, si u pa nga forcat e rendit? Atëherë Viol, para se të mbërrin tek mbarvajtja pjesë e cila u menaxhua nga ana e policisë, vetëm pak momente më parë e gjithë bulevardit paktën dëshmorët e kombit në pjesën përballë kryeministrisë ishte i rrethuar me shirita policie, ndërkohë që hetuesit bën të mundur mbledhjen e të gjitha provave me të cilat protestuesit qelluan drejt dyerve të kryeministrisë. Ndërkohë që nga çasti në çast, edhe kjo është e rëndësishme, pritet bëhet hapja e gjithë bulevardit dëshmorët e kombit për lëvizjen e lirë të automjeteve. Për të bërë dhe një përmbledhje të gjitha masave të policisë, kujtojmë që mbi 1500 forca policore u angazhuan në mbarvajtjen e protestës së ditës së sotme. Kishte reparti i forcave të ndërhyrjes shpejt, ai Reneas, ato të gardës, kishte reparti zjarfikës, por dhe efektiv të rendit dhe atyre të shqiponjave.
i gjithë efektivi i policisë së shtetit u pajis me maska kundra gaz. Faktikisht kjo në fillim gjau si një mas mbrojtëse ndaj protestuesve, por në të vërtet nuk ishte kështu. Të paktën i gjithë plani operacional u drejtua nga brenda ambienteve të kryeministrisë, ku në çdo rast të precipitimit të situatës kur protestuesit tentuan të hynin ose të çanin kordonin e policisë, tentuan të hynin në brenda kryeministrisë. Juli, vetëm një moment, si kundër edhe u pa në nisje të bisedës sonë, në studion është bashkuar edhe zoti Arjan Dyrmishi, ekspert për çështjet e sigurisë, për të folur pikërisht për këtë. Po Juli? Atëherë, ashtu siç po thoja, përsa i përket masave dhe planit operacionale, ju drejtua brenda kryeministrisë, aty ku ndodheshin efektiv gardës, ato të reparti speciale Renea, por dhe të ndërhyrjes së shpejtë, të mbështetur gjithashtu dhe nga forcat zjarfikse. Pra, i gjithë pajisja efektivit policisë shqiptare me kundra gaz ishte në fakt pjesë e planit operacional, pasi në momentin që situata precipitonte kur protestuesit tentonin të hynin brenda ambienteve të kryeministrisë, efektiv gardës, të cilët kishin dhe pikat më të larta, pra ato të kryeministrisë lëshonin gaz lotësjellës duke bërë të mundur dhe shpërndarjen e të gjithë protestuesve. Për më tepër kemi dhe një material, e ndjekim atë. Ardi Veliu, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, falenderoi personalisht efektivët në mbyllje të protestës së opozitës. Kordoni i parë ishte ai që u përball me turmën gjatë momenteve të tensionit. Ndryshe nga çdo mas tjetër të cilën jemi mësuar ta shohim në protesta, kësaj here policia ishte pajisur me maska kundra gaz. Një veprim i tillë u komentua me dyshimet se protestuesit mund të posedonin tymuese të rrezikshme, por kjo ishte pjesë e planit operacional. Në rastet të përkeqësimit të situatës, efektiv të gardës lëshonin gazin lotësjellës. Pak para nisjes së protestës, policia rrethoi të gjithë perimetrin e kryeministrisë. Mbi 1500 forca policore u angazhuan për mbrojtjen e selisë së Këshillit të Ministrave, ndërsa në brendësi të saj u dislokuan Garda e Republikës, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, ato të Reneas dhe repartet zjarfikse. Në përfundim, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj përmes një postimi në rrjetet sociale përgëzoi policinë e shtetit. Ai tha se u bë dallimi si reagoi policia sot ndaj protestuesve dhe si reagoi më 21 janar të vitit 2011, kur u vran 4 prej tyre. Nga protesta e opozitës mbetën 7 efektiv të plagosur. Ndërkohë që pas përfundimit të tubimit, nisi identifikimi për personat që goditën dhe sulmuan kryeministrinë. Ne edhe njëherë kishim në këtë raportim të drejt për drejt kolegun Julian Kasapi, i cili e ka ndjekur që nga orët e para të ditës sot protestën e zhvilluar nga opozita. Siç e thamë, ne do të vijojmë të flasim për çështjet e sigurisë gjatë kësaj proteste sot me zotin Arjan Dyrmishi. Atëherë, zoti Dyrmishi, çfarë ishte kjo e sotme? Ishte revolucion, ishte demonstrat, ishte miting, si e pat ju? Në fakt, ishte pak nga të tëra, sepse po të kjetë parasysh kontekstin në cilën ndodhemi në këto muajt e fundit, duke pasur parasysh nga dhjetori, apo dhe pak më herët me protestat që kanë filluar në zonën e Asirit, si quhet. Bëhet fjalë për një pakënaqësi të cilën grupet caktuara, segmentet caktuara të shoqërisë e kanë shprehur në forma të ndryshme dhe sigurisht është një situatë e mbarsur për një protest për të prezantuar, si thua, pakënaqësinë me këto elemente të
të qeverisjes, po themi. Ndërkohë, nga ana tjetër, po të analizosh nga pikpamja e diskursit të partive politike, cilat në këto momente janë përfshirë në këtë frym proteste, bëj fjalë sikur kishim të bënim me një ndoshta revolucion, me një marrje të pushtetit, sepse në fjalët e drejtuesve të opozitës bëj fjalë që të nesërmen e ditës e sotshme, pra, për nga nesër nuk do të kishim më këtë kryeministër. Në këtë kuptim besoj se ka një konfuzion për sa i përket mesazheve, sepse ndoshta për raste të cila flitet nëse bëhet fjalë për një revolucion, sepse në një kontekst siç jemi ne të një shteti ligjor, ku rotacionet politike bëhen nëpërmjet zgjedhjeve dhe njerëzit apo institucionet që dalin nga këto zgjedhje kanë të drejtën e qeverisjes së vendit, sigurisht që mendoj që kjo ishte dhe baza e asaj që pse mendoj unë segmentet caktuara të protestuesve sot arritën të shkëputeshin nga turma dhe të krijonin këto incidente të cilat ata mendonin dhe nga mesazhet që kishin marrë se bëhej fjalë për një zëvendësim pushteti, ndërkohë që kjo është e pamundur në kushtet që ndodhemi. Policia reagoi si duhet? Si e pat ju? Po, mendoj që reagimi i policisë ishte proporcional, që nga momenti që bilanci i asaj që mund ta quajmë sot një lëvizje hibride, protest, demonstrat apo edhe gati një përpjekje ndoshta pak më e sforcuar se sa kaq, ishte me pak policë plagosur dhe një numër qytetarësh të cilët sigurisht patën pasoja nga gazi i lotësielës, por është brenda arsenalit normal që një polici përdor për të përballuar situata të tilla si ajo që pam. Kështu që krahasuar me protesta që kemi parë vite më herët, ku janë përdorur dhe armë zjarri dhe mjete të tjera, si thua, më armë lufte, po themi, kjo ishte më proporcionale dhe mendoj që policia arriti që të realizonte të dy qëllimet e një proteste të tillë, edhe të menaxhonte ruajtjen e institucioneve, po edhe të garantonte, si thua, që protestuesve të mos u ndodhte në një dëmtim, si thua, jo i justifikuar. Dhe në fakt policia deklaroi që ne vepruam ashtu siç na takonte, ishim korrekt në mënyrën se si vepruam gjatë ditës sotme të zhvillimit të protestës, pretendojnë komplet të kundërtën opozita, e quajtën si provokim atë lehtësinë e çarjes kordonit policor nga ana e protestuesve për t'u afruar më pas edhe derës kryeministrisë. Domethënë, këtë lehtësinë e largimit të policisë apo të mos reagimit të policisë, opozita e vlerësoi si provokim. Jo, nuk mendoj se ishte një provokim. Kjo ishte dukshme që kishte të bënte me mënyrën se si policia e kishte menduar të realizonte qëllimin e saj, thashë të garantonte edhe lejimin e zhvillimit të protestës, po edhe pa dëmtuar protestuesit, po edhe ruajtjen e institucioneve, dhe kjo u pa në momentin kur Garda e Republikës nga brenda kryeministrisë, në momentin që u thyen xhamat e kryeministrisë, atëherë ata nga xhamat e thyer nga jashtë përdorën ujë dhe gazi lotësielësh nga brenda, thjesht për të demonstruar, për të treguar demonstruesve, protestuesve që ata nuk do ta kishin. Ndaleshin këta protestuesit që aty te gardi policor? Mendoj që kjo, duke pasur parasysh protestat të tjera që kemi parë, aty mund të kishte vështirësi, sepse ishte vendosur policë të armatosur, po të ishte policë të armatosur do të quaj akoma provokim më i madh, në kuptimin sepse nuk mund të vendosësh njerëz armatosur. Sigurisht në kontakte drejt për drejt me protestuesit, ata dhe mund të rumbenin armët policëve dhe t'i keq përdorin e tjerë. Kështu që mendoj që plani i policisë për të vendosur policë të armatosur në radhën e parë, duke menduar që protestuesit nuk do të synonin që të shpërthenin kordonin e policisë, sepse presupozoj që do të ishte një shprehje me mesazhe e protestuesve të qëllimit përse ata ishin mbledhur aty, nga momenti që pati një sforcim të kordonit dhe policia e kishte parashikuar që këtij sforcimi nuk do të rezistonte përtej një kufiri të caktuar, dhe pastaj siç e pam, mbrojtja u realizua nëpërmjet gardës dhe mendoj që ishte efikase, por edhe koha e shkurtër e protestës tregoi që në një farë mënyrë mesazhi
konfuz që ishte shpërndarë nëse kjo ishte protesta, apo do ishte një marrje, si thua, e institucioneve në një formë. Po s'mund thash pushtet, po marrje e një institucioni, sepse kapja e një institucioni në këtë rast i një segmentit të një fizik të një institucioni nuk do të thotë që ke marrë institucionin në zotërim. Pra ishte një mesazh i gabuar, mendoj unë, që ishte edhe në protestuesve dhe fakti që mbaroi shpejt protestat, domethënë që ky mesazh u korrektua, besoj, në gjatë ditës. Zoti Dyrmishi, ju e keni dëgjuar të gjithë përfaqësuesit e partive politike të opozitës si janë shprehur për sa i përket protestës dhe asaj çka duan të arrijnë në ditët në vijim, e pat se si shkoi protesta sot, si nisi, si u mbyll, çfarë bën protestuesit. Do të mblidhen sërish të njëjtën. Prisni të ketë akte dhune? Po të mund të ketë. Unë mendoj që opozita duhet ja u bëjë të qartë njerëzve të cilët të rret në protestë për çfarë i ka kërkuar. I ka kërkuar për të demonstruar mesazhe të caktuara politike dhe për të përgatitur një situatë të caktuar në vend ku njerëzit të mobilizohen dhe të shprehin në mënyrë, si thua, më konstante dhe më vizive përpara një fushate zgjedhore që ne presim të zhvillohet në qershor dhe të akumulojnë në këtë lloj mënyre një lloj, si thua, pakënaqësie më të madhe dhe një lloj potenciali për sa i përket mobilizimit zgjedhor, se duket që synimin aty e ka, apo do t'i pararendi këtyre proceseve zgjedhore duke krijuar një vakum pushteti nëpërmjet largimit me forcë të qeverisë. Thash, kjo është një gjë që duhet të bëhet e qartë nga vetë opozita se çfarë synime ka dhe të shikojë se çfarë korrespondimi do të ketë pastaj nga ana e qytetarëve dhe atyre që do t'i bashkohen. Po kjo paqartësi, nëse bëhet fjalë për një demonstrim dhe shprehje, si thua, me mesazhe ashtu siç dhe i kemi parë në protesta që kanë qenë dhe gjatë pranverës arabe, për shembull, se dhe gjatë revolucioneve që quhen me ngjyra në Ukrainë apo në Rumani apo siç kemi parë edhe në vende tjera, domethënë ku ka pasur dhe me javë të tëra, po njerëzit nuk kanë kryer akte dhune. Këto akte dhune, për shembull në rastin e Ukrainës, filluan mbas disa javë kur policia filloi të shikonte që rezistenca qytetare mund të mos shpërbëjë dhe filloi të provokonte atë nga brenda. Pra, fakti që ne sot pam një protestë e cila shumë shpejt si thua, humbi atë temperamentin dhe durimin dhe kaloi në akte dhune, mendoj që ka psikologjikisht protestuesit dhe organizatorët e tyre nuk ishin përgatitur për një qëndrueshmëri afatgjatë, po themi, për të demonstruar në mënyrë qytetare këto pakënaqësi të cilat ata kanë ndaj qeverisë. Ne do të presim për të parë se çfarë do të ndodhë në njëjtën e ardhshme. Zoti Dyrmishi, unë falenderoj që ishte me mua në studio. Ishme zotin Arjan Dyrmishi, ekspert për çështjet e sigurisë, për të komentuar edhe një herë ato çka ndodhi sot gjatë protestës. 19 persona kanë kërkuar ndihmën e urgjencës në teren dhe në qendrat universitare pas lëndimeve që kanë marrë gjatë protestës, dhe kjo për shkak të hedhjes së gazit të lotësjellës. Disa protestues, 2 gazetare operator dhe efektivë të policisë kanë shfaqur probleme me frymarrjen deri në asfiksi. Pas ndihmës së dhënë nga shërbimi toksikologjisë, gjendja e tyre është normalizuar. Ndërsa në spitalin e traumës janë dërguar 2 efektivë policor dhe një protestues të plagosur këta me sende të forta. Pas ekzaminimeve të kryera, edhe ata kanë lënë spitalin dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. Sot në urgjencën e politraumës janë paraqitur 3 të smur, 2 efektivë policie, të cilët kishin dëmtime, njëri në kokë, një goditje në kokë dhe tjetri në shpatullën në djathtë, goditje siç pretendon ata me kurr. Gjithashtu ishte edhe i protestues, i cili kishte një plak të vogël në dorë, u mjekua dhe iku direkt. Të 2 policët u bën skaner, u bën grafi, u bën ekzaminimet biokimike, rezultoi që nuk kishin dëmtime. Domethënë për të ushtruar në spital, për të hospitalizuar, kështu që ata me mjekim ambulator, me këshillet e nevojshme, përpara disa minutash janë larguar nga spitali. Ka reaguar dhe mediat ndërkombëtare janë adresuar asaj çka ndodhi në kryeqytet sot. Protestuesit shqiptar përpiqen të hyjnë në kryeministri, ka shkruar agjencia e lajmeve Reuters. Ajo përmend faktin se mbështetësit e opozitës u përpoqën që të thyejnë kordonin policor pasi hodhën shishe molotov dhe flakadan. Gaz lotësjellës u hodh mbi protestuesit, të cilët po tentonin të shkatronin derën e kryeministrisë.
për leshje me policinë në manifestimin e organizuar nga opozita, ka pohuar Washington Post që gjithashtu ndalet aktet e dhunshme të regjistruara para kryeministrisë në Tiranë. Opozita në shesh në Tiranë sulmohet se lija e qeverisë, ka shkruar Italiania La Repubblica. Trazirat pasqyrohen gjithashtu edhe nga TG.com. Situatë tepër e tensionuar në Tiranë, thot mediat italiane, duke kujtuar se mbështetësit e opozitës kërkojnë zgjedhje të parakoshme dhe një qeveri të re tranzitore. Edhe Grekja Kathimerini i dedikon një hapësirë protestës së dhunshme në Tiranë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar edhe një herë pas përfundimit të protestës, duke paralajmëruar se reagimi qytetar ndaj kësaj qeverisjeje, siç shprehet ai, nuk do të ndalet. Një popull i tërë i bashkuar sikur më parë në protestën më madhështore në Shqipëri është ngritur kundër qeverisë hajdute dhe kryehajdutit të saj që e vjedhin dhe e varfërojnë për ditë. Koha e fjalëve mbaroi. Sobrani diktoi sot rrugën pa kthim drejt të ardhmes, ka shkruar kreu i Partisë Demokratike. Nga masat e policisë, kortezhi drejt sheshit përpara kryeministrisë dhe për shkallëzimi i protestës së opozitës. Gjithçka ndodhi këtë të shtunë në kryeqytet, e parë kjo përmes fotove. Ndjekim materialin. Mirë, kjo ishte gjithçka përgatitur për ditarin e orës 19, ju kujtoj edhe një herë titujt kryesor. Opozita proteston 5 orë përballë kryeministrisë. Rama tregon forcën në Vlorë në turin për bashkinë që duan. Sulm me gur dhe tymuese nga protestuesit e opozitës drejt godinës së kryeministrisë. Policia përgjigjet me gaz lotësjellës, por nuk konfrontohet me mbështetësit e PD-s dhe LSI-s. Disa të lënduar let nga radhët e protestuesve dhe policisë përfundojnë në spital. Në mbyllje të protestës, Lulzim Basha i fton sërish mbështetësit e opozitës si bashkohen në një tjetër tubim në 21 shkurt. Berisha dhe kryemadhi paralajmërojnë protesta të tjera deri në largimin e Edi Ramës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian kanë dënuar dhunën dhe i kanë kërkuar opozitës të protestojë paqësisht. Protesta jehon edhe në mediat ndërkombëtare. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për ditarin e orës 19, ne kemi qenë në transmetim të drejt për drejt, një transmetim maraton që nga orët e para të mëngjesit të ditës së sotme për të raportuar në çdo minutë atë që ka ndodhur sot në kryeqytet. Aty ka qenë fokusi i gjithë ditës pra te protesta e opozitës e zhvilluar para godinës së kryeministrisë në bulevardin qendror të kryeqytetit. Mos harroni të klikoni edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com për të marrë të tjera informacione. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit.